aktori kujton doktor Florin me këtë foto të veçantë. Sot më 17 nëntor 2018 bën 4 vite pa këngëtarin e njohur doktor Flori. Miqë dhe artistët që e kanë kujtuar këngëtarin kanë qenë të shumtë, nisur nga bashkëpunëtori i tij më i ngushtë Landi Hysi, i cili ka publikuar një fanel me numrin 8 dhe emrin e tij. Aktor Jul Deda dhe shumë të tjerë. Juli ka postuar një foto me doktor Florin ndërsa të dy kanë vendosur syza gjigande dhe kanë shkruar në kujtim: ishte ndryshe, ishte unik, ishte artist, doktor Flori.